Një dosje voluminozër prej 250 faqe shetimesh të SPAK, bazuar në komunikime të fshehta të grupeve më të rrezikshme kriminale në vend, ka zbuluar për herë të parë rrjetën e merimangës si lidh dhe ndan klanet rivale, por dhe mënyrën se si ata operojnë jo në bazë të besimit, por në bazë të parasë. Gjithçka duket ka piknisje nga përpjekja e një ish deputeti Arben Doga për t'u hakmarrë për vrasjen e vllait të tij tek dera shtëpisë në Lezhë në dhjetor të vitit 2017. Doka dhe Enipi organizojnë dhe bëjnë së bashku, në përpjekje për të vrarë Durim Bamin, të cilin besojnë se u ka vrarë të afërmit, grupin e Ervis Martinajt, i cili lulzonte në ato momente në bizesën e krimit, dhe ato të Emiliano Shullazit, i cili megjithëse në qeli, duke se përfshihet për të përfituar para ndonjë tjetri 1 milion euro të vëna në dispozicion për kokën e Bamit. Por përpjekja e tyre dështoi, Durim Bami plagoset në nëntor 2020 dhe më pas nga Arratia organizon hakmarrjen, arrin të bashkojë pas vetes personazhe të rrezikshme të botës krimit, të cilët për konkurrencë interesash, por sigurisht edhe për para, rreshtohen pas Bamit dhe përgatisin hakmarrjen. Tashmë askush nuk e di se si do të kishte shkuar kjo punë nëse partnerët e huaj të organeve tona ligjvënëse nuk do të kishin zbuluar mesazhet e kriptuara të këtyre individëve mes njëri tjetrit. Por ne dim sot emrat e atyre që gjatë tyre viteve janë vrarë, Rani Ibrahimi para pak ditësh, më herët Gentian Betja, të dy të rreshtuar kundër Martinajt. Ky vet i zhdukur prej gushtit 2022, ndërkohë që më herët ushtarët e tij si Brilliant Martinajt e të tjerë përfunduan të ekzekutuar. Fakti është që së fundmi po zhduken ata që mund të qëndrojnë prapa zhdukjes së Martinajt, çka do të thotë që dikush o po hakmerret o po kërkon të ruaj interesat e tij financiar. Po kush? Sot Sali Berisha doli dhe u mor shumë me këtë çështje. Foli për dekonspirim të SPAK dhe se shumë prekrerëve të përmendur nga ky hetim sot janë të lirë. Te kjo në fakt është e vërtetë. Endrit Dokle u lirua nga burgu nga një gjykatëse sot vetë dënuar. Në atentatet e dështuara ndaj Ndokës përmendet edhe emri i fisit të një tjetër deputeti post-socialist, Raman Raja. Por duket se këtu feja politike nuk ka shumë lidhje, ka lidhje vetëm paraja dhe lidhjet e paras shkojnë shumë më herët se sa këto gjoja e deputetit të majtë, të cilën në fakt lidhen me kriminal të djathtë si Bis Martinaj, fis me Sali Berishën, ndërkohë që jati i tij vazhdonte sot të jetë antar i Këshillit Kombëtar të PD-s. Fakti është se në këtë dosje emrat e Bamit apo Stafukës u bën të njohur për publikun, që kur u vran në mënyrë mafioze në mes të bllokut, afarisi i njohur Artan Sando, drejtori ekzekutiv i një prej bankave private më të vjetra dhe më të suksesshme në vend. Një vrasje që s'mund ketë veçse lidhje me një urdhër jo kriminal, por ndoshta politik. Fakti është se ky hetim madhor i SPAK ka zbuluar për herë të parë se këto grupe kriminale kishin gjetur sigurisht strehim politik në parti politike, por edhe lidhje me krerë dhe element policie, kontrollonin gjykatës e prokuror, bile ndo njëri për tyre kishte hedhur kthetrat e ti ambicioze, por primitive edhe në magistratur. Këta nuk ishin të fortë të dedikurshëm të Tiranës, se të merrnin gjak në vedhull dhe të vrisnin për sedër dhe për një fjalë goje, që shokot i kishin më vlezër se vlezit e gjakut. Ta duket se kanë shitur të gjithë njëri tjetrin, dhe janë të fortët e legut dhe të pushtetit, që po duhet që lidhet me pushtetet e politikës, të rendit, të gjykatave, mbeten vetëm trafikantë vegjël dhe biçozi lagjësh periferike. A mos vallë ky hetim i SPAK ka zbuluar se në fakt problemi vërtet nuk janë ata, por njerëzit me pushtet, në politikë dhe në drejtësi, duke vënë kështu më në fund gishtin mbi plagën e vërtetë të Republikës së Vjetër. Për këtë do flasim sonte. Sikla. Mirë mbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Sigurisht, dosja e fundit e SPAK mbi të fortët e Shqipërisë ka sigurisht jo shumë shokuar opinionin publik. Gjithë ne i kemi ditur këto lidhje, i kemi ditur se si këta funksiononin me njëri tjetrin. Natyrisht, ajo që është e reja është që SPAK të çështje tashmë e ka çuar në gjykatë bazuar mbi ato që e quan fakte, mbi përgjimet e gati 40 vetave nga grupet ndryshme le të themi quajtura kriminale apo krime të organizuar, cilët kanë komunikuar gjithë me njëri tjetrin, kanë shitur gjithë SPAK-un një herë njëri tjetrin, kanë SPAK organizuar secili një puç kundër tjetrit. Siç e thash, pra këto janë ngjarje të rënda kriminale, të cilat zbardhin vrasjet, do të mos më themi gati 10-ra, ndoshta 20 ngjarje kriminale të rënda nga viti 2020 e këtej. Sigurisht një temi një çështje që meriton patyshim një analizë edhe konkrete nga njerëz cilët e njohin temi botën e krimit, gazetar, por edhe njerëz cilët kanë dieni më shumë, që kanë hetuar krimin.
Njerëz cilët e kanë studiuar ato. Me mua sot studio është zoti Shkëlqim Ajdari, ish drejtuesi prokurorisë krimeve të rënda. Mirëmbrëma Ajdari, faleminderit që më mëson në knejsi. Mirëmbrëma sot, faleminderit. Profesor Edvin Karamuçi është me mua, profesor mirëmbrëma. Faleminderit. Gjithashtu në lidhje direkte nga një tjetër studio e ABC News është gazetari Ermal Via, i cili e ka ndjekur dhe e ka pasqyruar këtë çështje sot në valët e programet e ABC News. Ermal, do të nisja me ty. Natyrisht i ke vite që merresh me çështjet e kronikës, padyshim që SPAK-u është fokusuar dhe në këto çështje temi të krimit organizuar, të krimit rënd në vend. Megjithatë, sa befasuese ishte për ty ajo dosje voluminoze, cilën bashkë kemi tentuar ta lexojmë dhe ta zbërtejmë sot për të kuptuar realisht cilat janë linjat kryesore të saj. Sfakor që sigurisht që është një nga hetimet, po themi, më të mira të prokurisë së posaçme, kjo sa i takon goditjes së personave të përfshirë, edhe pse rezultojnë 50 urdhër arreste, sigurisht që prokuria e posaçme ka shkuar në nivelet drejtuese të këtyre grupeve kriminale duke i zbardhur të gjitha lidhjet e tyre, po të gjitha atentatet e tyre. Nga ajo që ne në fakt kemi mundur të shohim ditën e sotme, bëhet fjalë për ngjarje për të cilat prokuria e posaçme ka zbuluar, po themi, edhe grupet se si janë vendosur përballë njëri tjetrit, kur gjithë zanafillin le të themi e kanë nga ish deputeti Arben Doka, ku ky i fundit për të zbuluar apo për të goditur persona të cilët kanë kryer ekzekutimin e vllajit të tij, dyshimin që ai kishte ndaj personave që mund të kenë kryer ekzekutimin për vrasjen e Aleksandër Dogës në vitin 2017, fillon dhe krijon alianca me grupet më të fuqishme kriminale për të goditur personat që ai dyshonte se pikërisht ishin të përfshirë në vrasjen e vllajit të tij apo kishin siguruar kushte apo kishin siguruar informacione edhe të tjera detaje të tjera me radhë të cilat thuen detaje në dosjen hetimore. Si kundër e përmënda, Arben Doka krijon fillimisht aliancë me një personazh shumë të njohur për median edhe për botën e krimit, siç është Ervis Martinaj, e gjithashtu edhe me Emiliano Shullazi, një tjetër person që ky vazhdon dhe mbahet, është dënuar në fakt sa i takon gjobvënies së Ylvi Beqat për një ngjarje e ndodhur në vitin 2017, e gjithashtu edhe për ngjarje të tjera kriminale, ku sigurisht Emiliano Shullazi rezultonte personi që merrte informacion sa i takon lëvizjes së kundërshtar. Duke qenë brenda qelia apo jo, duke qenë ndërkohë në burg. Aktualisht edhe sot që flasim është në ambientin e paraburgimit, edhe në kohën në të cilën flitet në dosjen e prokurisë së posaçme, pra në vitin 2020, Emiliano Shullazi qëndronte në burg, pra në qeli si i dënuar për gjobvënien ndaj Pra komunikonte nga burgu. Komunikonte nga burgu. Po, përmes aplikacionit Sky dhe EncroChat, të cilën ai kishte siguruar dhe nuk dihet ende edhe kjo në fakt se si ka përfunduar, pavarësisht se ne mësuar rëndom që në ambientet e qelisë sigurisht që të ketë sendet jashtëligjshme sekundër janë dhe telefonat, por Shullazi kishte siguruar një telefon ku kishte po themi të inkorporuar dhe aplikacionin Sky dhe EncroChat. Tani, këtu bëhet thjesht fjalë për një ngjarje banale, kriminale, apo gjithçka lidhet edhe për faktin se çfarë ishte i ndjeri vllai i deputetit Arben Doka dhe pse ai u ekzekutua në mënyrë mafioze tek dera e shtëpisë tij? Sigurisht që nuk është një ngjarje banale, Sokol, duhet thënë se këto grupe kriminale janë mirë organizuar me njëri tjetrin për të goditur, po themi, kundështarët e tyre. Arben Doka mendonte se vrasjen e vllajit të tij ta kishte bërë pikërisht Durim Bami. Ky një emër edhe ky shumë përfolur vitet e fundit, një emër i cili pothuajse është përmendur në rastet më të mëdha apo në ngjarje më të mëdha kriminale të ndodhura kryesisht në zonën e Fushkrujës, Niklës, Durrësit, Tiranës, Lezhës dhe rezulton në fakt edhe nga hetimi i prokurisë së posaçme, si pikërisht Durim Bami, person ky. Durim Bami ndërkohë ishte një person që gjithashtu merrte apo jo është i akuzuar që merrte edhe ai porosi për vrasje apo jo. Sigurisht, është një emër i përfolur si person që mund të ketë kryer ekzekutime, pra është nga emrat më të përfolur të botës së krimit, e jo më kot mund të themi që dhe Arben Doka përmes lidhjeve të tij sigurisht kishte shkuar deri tek emri Durim Bamit si person i dyshuar që mund të ketë kryer ekzekutimin e vllajit të tij në vitin 2017. Dhe gjitha duken fakt se fabula, po themi, e viteve të fundit e përplasjes së këtyre drejtuesve të bandave kriminale lind pas vrasjes
vllajt Arben Dokës, e këtu fillojnë edhe rigrupimet edhe një herë të bandave kriminale. Sikur të përmenda nga një anë Arben Doka me që futet në aleancë me Ervis Martinajin, me grupin e Avdylajve, me persona të tjerë të cilët e ndihmojnë për të realizuar qëllimin e tij që kishte për të ekzekutuar Durimbamin. E nga ana tjetër sigurisht Durimbami si drejtues i një grupi të fuqishëm në zonën e Niklës nuk ngelet vetëm, teksa kërkon mbështetjen dhe realizon mbështetjen e vëllezërve Leonard dhe Liz Duka, të cilët kryesisht kanë operuar në kryeqytet sa i takon lojrave të fatit, e mandej edhe trafiku të lëndëve narkotike, por edhe vrasjeve të kryera me pagesë. Edhe ky një grup i fuqishëm kriminal që mbështetet sigurisht edhe nga Endrit Dokle, një person edhe ky në fakt i njohur për botën e krimit, ish antar i bandës së Durrësit, i liruar vetëm pak vite më herët me vendim, duhet thënë, nga gjyqtarja Enkeleda Hoxha, një vendim që është komentuar gjatë. Gjykatë e krujës, da, o, da, duhet të më praqë, da lidhën. Pra shikojmë që ka lidhje të forta të këtyre personazheve me policinë, sot janë shkarkuar, apo jo, edhe formalisht disa emra cilët përmëndëshin në dosjen e SPAK, cilët vazhdonin ishin formalisht pjesë të uniformave të policisë, apo jo, sot janë shkarkuar nga policia pasi emrat e tyre janë bërë publik, ndërko tjerë përmëndë gjukacën e krujës, edhe ajo në kruj, pra edhe ajo si duke në ndikimin e temi këtyre bandave kriminale me gjas në oshta nga Bami, cili duke se kërkuar një shkëmbim favorësh edhe me Endrit Doklen. Ajdari, ti e tu si vjetër, dhe sigurisht temi për shumë akto që ti digjon nuk janë lajmë për ty. Po cili është lajmë i vërtet i kësaj, i publikimit kësaj dosje nga SPAK? Dhe i dërgimit kësaj në gjukat? SPAK-u ka shkaktuar tërmet në botën e krimit organizuar, sepse dhe në tërni i përguria e krimeve të rëndë dhe tani SPAK-u kanë godit grupet veçanta, që shkon grupet